Punha a menina e a meteria de dedos. Mulher, dá acordo, tritapece. Não dá acordo, não tinha um sentido como gulho do Zé, não é gulho. Se eu espunar, nunca me tinha pedaço por motion, se precisar mas um calhão com a, é que me chumo nunca me tinha pedaço a se essa gama me Dhe në fakt kanë filluar më shumë të mos më përqenë gjërat. Si për shembull këto si tip biçikletash që rrin njerëzit në këmbë, i urrejnë nga nuk të futen. Kjo tipja që po ecën jam unë. Dhe ky është qyteti më i dashur në botë për mua, Tirana. Por mjaft fola për veten, dua t'ju prezantoj miqtë e mi. Ja, Berta, Mikesha dhe komshia ime, që pas goditjes i dhanë 4 divorcet e fundit nga 4 burra të ndryshëm, nuk po ngrihet më. Është kompletet çmendur, ama unë e dua shumë, sidomos tani që ka lënë alkolin. Mirë, po thuaj se ka lënë, një ditë përpara do kishte kthyer gjithë shishën. Ky përballë Bertës është Niku, miku i ngusht, i cili ka një javë që është kthyer nga Italia. Është pronari i lokalit ku ne mblidhemi gjithmonë. Për mua është njeriu më i bukur në botë. Dikur në shkollë kam pasur fiksim atje dhe një sekret e kam akoma fiksim, por sigurisht nuk do t'ja them kurrë. Kam frikë ta humbas. Ah, ky është Muaremi. Shkurt ka qef ta thrasin Memo. Është banakieri, kamarieri, hidrauliku, elektricisti lokalit, etj, etj, etj. Pas krizës dhe shkurtimeve të lokalit Nikut, Memo i shkret mundohet ta ruaj vendin e punës duke i bërë të gjitha. Siç thash, mundohet. Tani, po pa çanta firmato për dall, dijeni që rrotull është shoqja jon Gji. Gjizelandia ka në fakt, se kështu është kur mamania quajnë Gjizela dhe baban Landi i kanë bashkuar dhe ja kanë vënë shkretës Gjizelandia, por ne e thrasim Gji. Është e smurë mbas shopping. Ky biondi bukurosh nuk ka pak ditë që na ka ardhur komshiri në pallat. A se mendoja kur që do të rastisja për sërire. Mirë, mirë, dakord, s'pëj të rëpëj gjitha. Ja dhe familjarja e lumtur që ngeli duke më bërë moral, martohu, martohu, që kur isha 18 shkela, goca ime tezës, dhe dy vajzat e saj që janë dhimbje kokën vete. Kur Kelën e pyet dikush më thuaj diçka për veten, ka vetëm një përgjigje. Punën bashkë. Kaq është arritja më e madhe në karrierën e saj për cilën krenohet pa fund. Edhe këtu moj mam. Do vish me mua apo do rish këtu? Oh, ja pra. Kësaj thonë një fillim javë i mbarë. Më the çfarë kërkon, të mbrëm një e vetëm se ri. Tu përqigja pa të vonë, do të desha adresën ta. Sembra dorën kur më dhe dhe adresën që se dhja dhe ti vash ma dhe kur nda me atë marë unë me cja për mes dashuris më trekove o vash adresën e vetë ljumë Qa andre, Nina? Okej, me seks. Po jo, Nina, qa seksi po thua? Sikur isha analist. O, Zot. Ullur në panel, duke thënë në mendimet vyra, të gjithë që më dëgjonin mua edhe perlat e mija që nxjerrun nga goja. Po, dhe ti ke perla, në fakt. Po tjetër që kam perla. Po që se ke kishti, gjithë ndërrojmë që kur flasim, të nga dëgjoj njëri. Unë në shpi sa e flasim e më nxjerrë të pshesëm me korend. O, Febzi, kafe në ma bësh? Po tjetër që të bëj. Urdhëro. Edhe e shkurtër, madje. Ua, humor që më pikë së mëgjesit, ha? Sa e mirë. A do më bësh një kafe të vërtet, lutem? Gji? Lërë, se jam shumë e mërzitur sot. Ua, sa mirë bërë që së më themi mëgjes. Këtu më ka ardhë, ha? Mu më ka i kur trurë jam mërzit. Pse? Ska dalë koleksion i fundit i Pradës? Mi prada që s'ka dalë, po s'po i ki do të në Dubaj ngella këtu me ty. Pandemia po bënd vetën, më drama nga të gjitha, më duke se vetëlat e mija nuk janë fare në simetrike. Po jo, me në sinkronike.
Po të mija që janë? Po lërja të tu ato shpirt, po shof të mija atë një herë zemë e ime. Mundohu të mbledhësh vetën nga kjo fatkesi që të ka ndodhur, edhe ngritë celularin se po të bje zilja. Shpirto, nuk është telefoni, më është telefoni jotë. Hiti. Zemër, unë nuk jam idiota, e di shumë mirë ku mbjetë celularin. Më tha që mbjetë celularin. Hiti pra. Jo. Ha. O Memo, ma bëj një kafe o zemër të lutëm edhe bom pen sy, po më shikon sy o buri dheut. Sigurim shef nga vetlat edhe ai. Gjin toni kështë mëgjes? Ku zhunë? Po jo ti imi teze, jo, erdha. Ha. I bëfnim. O, mëgjes Berta. E, mu arrem. Nuk jam për flirt sot, o, po të lutem, majde më sill një gotë bosh. E kam Memo, Berta, 100 herë ta kam thënë, dhe mere vetë kotën tani mos në lodhë kotë. Më falni, ju jeni Berta, komshia Ninës. Po, si jeni, si ja ka luat që mirë. Unë jam Gjizelandia, shoqa ngusht. Gjizelandia? Mhm. Ua! A të vjen kesh të të rrasë për shkurt Landi? Gji për mishtë. Gji për mishtë? A marrë me këto shprejt amerikane, gji për mishtë. Gji për mishtë, Landi për kamarierët! Ua! Po që shkuj mua betë kështu? A janë mirë këta njerës? Kisha unë intervjisën për në bankë që do filloj e punë? Ma kanë anulluar, e kupton ti? Do më thënë, pikë përgjegjësie. O Memo, ma bëj atë kafen se nuk po bëj shaka, për zotin ma bëj. Do më thënë, më prezentuat juve? Kjo është Berta, komshia ime, kjo është Gji, shoqja ime familjisë. Gji, atëherë dhe dy gota bosh për të festuar ditën e emrit shkurt Landi, Muharrem. Këtë divorci fundit ka lënë pak me pasoja. Mua? Po. E di unë se qa i duhet ose. Bravo, bravo. Mua më marshit ligat se më barova pu me 4 copun, deri tani. Shiko këtë, që qesh. Ua, bashkë, mja bashkë. Shiko. Shiko. Mja bashkë. E me të qikoj kënë e një femi që gocat vogle. Jo. Ka 100 vjetë, pa e prej kur mashku me dojë. Jo 100, 80, mos e të gjohë. 80. Ashtë për 20. Nese, nese, e mbaj mundu njëherë kër ka prej kur një mashku me dojë. E mbaj mund të klinika. Po? I ram të fikët edhe ngrejti infermieri hopa. Po, po pse pak është kjo? Si pak më infermieri. Po ju mbaj një infermier që të ngrej hopa tani. Ma gjej. Faktik isha i të ngulake, nuk është të ngrej hopa. E jo, për ake s'kishë nevoj, por... Nese, Berta, mos më provoko, mos më provoko, sepse edhi si jam gati të shkoj t'i presë flokët bish plume, të të laftaris një tiran të tërë, d'akor? E bëm. Po, Lena, po, apo, gota, apo, atë drejtë cëllare edhe shif. Mos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i nënti, do dalin e i mashkulli hajrit, apo s'keni foto. Urdro më gjeni. Urdro, urdro. Po, më gjeni. Vazhdo, kontrolo. Kontrolo mirë. Këj është babi, më jemi në trut e kokës? Ua, më falë, e? E, po jo, fuz dhe ty në shpipa, staj, tja fuz vetës. Arkitekti, moj gjisa i mirishte, qëfar ylli, qëfar kofshe. Kur thonë kofshe arkitekti, e keni dju si shpreje? O, zotë sa i mirë, edhe mse shumë porë, nuk ishte pa mundur. Ishte tangëllikës me? Fare. Por, dhe a i ty, e më mirë, pura ma duro, e qik ta në ligë në fillim të një. Unë ati, sepse bëja një dietë, edhe kishte ginger, pak vaj ulliri, po këshu, original edhe pak piper të kush, edhe du t'a pish në mëgjes. Edhe me po si mbaja do t'me i bërtonë. Por, por, bio, po sotë. E, bio, bio, bravo, bio, për kjevë. Nuk e një ofë kështë. Ua, që farë këtë që dëndëse? Qiko ta, i do fazë që seksi, më seksi. Mirë, të bëjmë seksi. Kjetë të pak parfum. Po, po. Ndihë, ndihë. Alo, si e? Po. Jo ti, ti, folë. Shtë, po i them këtyre du ku... Jo, dy shoqeve, se po pi kafe me dy shoqe. Edhe... Po ta një dhe ti tashi. Po jo ti, ma jo, vazhdo folti, nuk ka problem. A, dalim për darkë në i ditë. Mirë, dalim, po ja se... Kam ca gjyra këshu këto ditë edhe të them unë. Mirë, do të marrë unë telefon. Shëndet. Jo, ja po lëvizun se po bje pak tërmet këtu dhe... Shëndet pacë edhe ti, shëndet. Mirë, mirë, nërpafshim. Qa ba? Të shti ju. Në mund të shti njëri u këto? Unë në madhe.
Sa budallaqe. Po mbaj moj distancën dhe ruaj maskën. 1.50 cm to kohë. Mbaj distancën, thotë. Sa gose mirë ka qenë? Ka qenë gose mirë. Mbaj moj ruaj maskën. Umecja për mes dashuris. Më trekove o vash adresën e vetë lukë. Niku! Nina! O zemër! Mua, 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 mua! Më falë për ponesën, zemër, po ngeca në trafik në këto orë, makinën, mos bëj gabim të nxjerrës. Si trafik, pse ke ndryuar shtëpi, nuk jemi këtu sipër. Jo, këtu jam, ka dy, që bëhet? Mira, që bëhet, ti si e? Po, me thëmë të shtëpia si janë? Mirë më dha ta, që kemi në të re? Iq, unë kam filluar... A kemi në të re, apo? Pse më luan zyrin? Ç'a bëhet nga ty? Ha, mirë. Mirë? Unë mirë, bre qaves, mirë. Ja, vendosa të kthehem përfundimisht. Çfarë ke bër? Vendosa të kthehem përfundimisht këtu në Shqipëri, sepse vendosa të kthehem. Nuk është se vendosa vetëm, më mbushën mendjen ca miqtë e mi. Më thanë haj. Ca miqtë e mi më thanë hajde se këtu jetohet. Jetohet mirë, edhe jo, po ju besoj. Të betohem, ju besoj se unë kam ndjekur dhe lajmet rregullisht. Jo, po shikoj ndryshimin në çdo cep të Shqipërisë. Ati treq dhe sot nuk do të qesh, ja, po ti më të shmën. Kam qenë në Prenjas. Ti më njëherë në Prenjas? E di se kishin bër. Bukur atë vdes. Unë sot jam ka marr malli për ty. Niku, kam një surprizë. Ua, bluza maturës. E ke ruajtur që atëra? Ua, e madhe, e madhe. Të ri pa kështu tani, kështu. Si? Kështu fit, fit. E më është modeli. E pa. E se ngrot është. E se, fut e dorën, fut e dorën. Ka problem. Po fut e dorën se të ban ngrot. Po nuk ka problem, edhe mi nuk ka problem. Edhe është. Digjo, digjo pa. E di pse të kam thirrur? Kam thirrur se e para duhet të të falenderoj. Ti je njeriu që më ka qëndruar më afër gjithë së kohë që unë kam qenë larg. E dyta, ti ke ardhur te lokali ku këtu s'ka pasur kokër robi. Edhe sot, nuk është se ka shumë njerëz. Mendoj që kur është hap, dy kafe, një ujë, katër maska janë shitur. Nëse, nëse. Jo, të mendosh sepse e kuptoj. Janë lekë. Shpenzime, janë shpenzime. Shpenzime se punësimet edhe. Nina, dëgjoj. Ajo që dua të të them është se unë e di që ti për të më bërë mua favor, për të ndihmuar mua afër, ke ardhur këtu dhe kjo ti ka ulur shanset për të njohur njeriu në jetës në mënyrë drastike, besoj. Tamam drastike. Tani, ideja është që ti për mua je njeri shumë i afër. Mhm. Unë ty të kam. Mhm. Na. Mhm. Unë ty të kam si vëlla. Ropt. Po vlezër tjerë kemi apo jemi vetëm ne dy? Kemi, kemi një motër. Edhe si vëlla është? Dhe me qëra lafit e motra. Do bim në i mbledhje këto ditë, si nga të kohë. Mes blezër dhe motrash? Unë ti, Berta. O, zot. Qa ka Berta? Qa bëhet me atë Bertën? Berta? Pik plume, Berta, është martuar 4 herë. Një martesë i shkoj më mirë se tjetra, vetëm kjo e fundit u pecën, si që ka një problem me dokumentat, një gjë e tjilë. Kemi pun tjetër në të mbushim regjistrin me datat e tuat martesës. Çfarë problemi ke moj vajz? Nuk e regjistra? Jo. Ta ka marrë një firmë për. Asë mirë. Asë këtë kalendarin këtu, vë një datë çfarë të duash edhe hajde. Sdo të pyes ti unë sa herë të martohen. Gocë, shku mua vetë 4 martesa brënda vitit. Ua. Moj, lëneshe e stazhonuar. Moj beqare e prapambetur dhe lënë fazdore. Kë halën ti, hm? Hajde, moj të një bëjkë në të ndë, shpetë. Si ja bën? Pozicioni. Jashtë. Jo, jo, brënda. Jashtë. Si? Jashtë. Mm.
mam. Të ikim tani? Pa. Ma jep ma të shishe. Po, jo. Ma jep ma të shishe se bëjt i vone dhe nesër ke intervjist për punë, Nina. Nuk jap asë një intervjist dhe nuk bëj asë një prononcim për të hapi për mbarë. Dakor, ma jep mua tani shishe se bëjt i vërtet vone. Mirë, dakor. Mere, hajtë, urdro. Ej, e ti që kam pas dëshirë të bëja kur bëhesha tap? Të të njësja një mesajsh, të lutë, mund të të njësja një mesajsh? Nina, nuk e nevoj të argjosh lek, jam këtu, nuk e nevoj të më njësesh mesajsh, dakor? Po, o, mos më kujto mesajshin, o, do vëtisja për një mesajsh tani, do vëtisja. Dakor. Nëse unë të bëj mesajsh tani ty. Po? Ma e pjallën se do i kesh në shpi? Të premtoj. Më falë, të premtoj. Dakor, në cilën pjesë ke më shumë siklet? Në jetën time private. Në cilën pjesë të trupit ke siklet që të të bëj masaj? A, trupit e kam këtu ke kjo. Opa, Nina. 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 Nina qohu se vajti ora 12 e drekës. A ka mundësi të trokasësh për e se të hysh? Trokita, moj. Po qohu se vajti ora 1 e drekës. O, zot, me qëfar meridiane i shikon, ha? Me atë kinën? Aman, atë kinën mus ma përmënd më këto ko, po qohu se ke punë. Qëfar punë mund të kem 8 mëngjesi se marrë vesh? Po nuk të lë mami ty pa punë, shpirt. Ha, mos u mërzit. Së pari do më dimosh mua që të heqë perdet e salonit. Po, së ty ti do më derdo shplerat, pasaj do më qoshtë të tezja me makinë. Pse, i tonë tezja koma mi? Hajde, Lori, shaka tani. Pasaj do dalim të dyja për drekë. Qo, tani, hajde. Qo, tani, hajde. Më falë, në salon ne kemi grilla, apo jo? S'kemi perde. Shpirt, këshu është kur ke ko pandaluar në salonin e shpisë tënde. Grilla ti kemi hequr në 2010. Po aji, peshku në akvarium, vazhdo në tjesë? Peshku në qoj babi në Durrës për të mësuar noti se këtu filloj të najeste në kone pandemis. Qo, tani se vajt i vonë? Erda. Kujdes, opa, kujdes. Baj pak luta, më ndemot pak luta. O, edhe, një sekundë. O, ku shosh? O, që nga mund. Atër, kujdes. Vete, a, ty, fute. Fute pak durën, tutem dhe shtyp, zeron. Shtyp. E shtype. O, falem dirit. Dullu, në baj pak, në të shof një që e ka marrë. Dirëse. Si ato ma, që imëse. O, s'ka marrë. Në baj. Shishë në zotë. Baj pak, kujdes, kujdes. Opa, kujdes, mos vritash. Kujdes. Mështë pak, mështë. Muftoj kunata ime për kafe sot. Si kunatat, ndryshe do ishte ku dit. Dhe lajmi se kishte feju gocën. Goca asaj, me shumë tut, pa master, pa pun, kishte gjeta lamet të shuni. Ka kap një qame, që nuk më pushon gjithë tipë. Kjo e imja e bukre dheut. Qitha të shkollë, diplomun ekonomik për kontabën. Me master shkencor për financë bankash. Shoqja e saj e klasës është bërë ministër. Kjo imja nuk i do dhe partitë, su doja kishim gjetë në i gjë më kolaj. Si tëfta? Do i thush? Rofsh. Rofsh e shumë e mirë. Ta pacha borës, falimderit shumë. Ku? Ku? Mbyllë se po më ka polici me të kuqe. Mbyllë telefonin me njëherë. Ekonomiste, lavazh makinash. Ka me këqemi për...
Më duket se jemi parë sot në ascensor, në mos gaboj? Ju kishit... Atëherë fillojmë? Fillojmë. Nina Taponi. Po. Pa më. Pa më. Se emri interesant. Faleminderit. Në rrofë të emri, se për tjera të bari k***. Atëherë, Nina, unë e parë si vinë tuaj me vëmëndje dhe mendoj që nga gjithë intervjuet... Po afrohë. Ku? Aty. Po. Ja dhe një sekundë. Faqe. Po? Edhe si që po të thoja, Nina, nga gjithë intervjistat që kam bërë, deri tani ti përmbush të gjitha kriteret për sektorin e financës. Super! Kështu që flasim pak për punët që do të ngarkohen. Punët? Po. Si për punët? Po, do bëjë disa punë këtu? Po. Sëpse... A, jo, mos është një gabim. Unë kam aplikuar vetëm për një punë. Më thënë, jo se nuk jam punëtore, po për një punë, a ishte edhe një vend tjetër vakant, që ishte vend i zëmës drejtorit. Jo, jo, kam aplikuar vetëm për një vend punë, një, një. Më thënë, se... Dhe më thënë... A më të marrë një sheqerk, se më duke se po mbije sheqeri? Pra dy. Qështë e pëllë një. Si hapën këto dreqë? Si me kodë, me qëllës. Edhe... Okej, nëse jeni më mirë atëherë mund të vazhdoni. Faleminderit shumë, mund të dësh për këto. Jo, jo me karamelet, mund të vazhdoni. A, po bra, në manë, po si jam idiota të marë karamele, t'i fusë në qanë, t'i kënë në shpi me karamele. Atërë, mi pra, unë mendoj që të fokusohemi tek pjesa ku ju thoni në civin time, që unë jam e kualifikuar për këtë loj punë dhe... Me shi e banani e në to? Po. O, sa që, pëse banani e më bën allergji. Tjetëri. Wow, wow, ok, një të rëndi, pare. Po, ikore, gëllë gungë, ik, mos më nga tro mua me këto i zvirë gjithë. Dë gjënë shpë thema për jo. Ik, mu iq qafe. Dekor. Jo t'i shpë, jo. Ore, dë gjënë di qatë thema për jo. Ore, ku shemë unë, te taja jo të jam unë? Së të vjenë randë, së të vjenë. Ore njeri, po ik të vi randë, të vi, ke 20 balerina aty, prap nga mua pret. Ik. Do të thënë Niku, këtë dialektin korçar e keni kështu me tapi, ë, nuk e hiqni në botë. Po shpirt, me dialekt flas me këta kushërinë, se nuk dua të marrin vesh njerëzit se çfarë budallë që thon. Ah, është e folur me kod, Memo. Tregoj pak ç'është e folur me kod. Rop nën e motë tre hin shputëm me bomë zëndor. Faleminderit shumë. Një sol. Çfarë ke sjell këtu? Atëre, unë e dija që do të gjeja këtu. Dhe të sola drekën, të hanim bashkë, dhe sola gjërat që ty të pëlqejnë. Salmon. Që jam alergjik. Por jo unë. Dhe për ty salat. Si edhe një super mundësi investimi. Ke vendosur të dalësh shtëpi me vete, hm? Po, besoj se ka ardhur koha, Niku. Mos fol fare, mos fol. E di shumë mirë çfarë po mendon. Që jam shumë e voçkël. Jam e voçkël për të shkëputur nga gjiri familjes, si thua, por... Është një gjë që domethënë dua ta bëj. Problemi vetëm është se si t'ia them atyre shtëpisë, sidomos mamit. E di që mendon që jam shumë e vogël për t'u shkëputur nga prindit, por ajo do jetë kur thon për shembull i ra damllaja ose i ra tavanin kokë ose u shakaros si e keni ju? Është nuk e di. Shaplamos e kemi ne. Çfarë është? Shaplamos. Shaplamos, nuk është. Domethënë nuk e di ja do mbijetoj në naime mbas ti lajmi. Po mi tefte po. Po bën 20 vjeç, s'ka asë gjënë vi. Në me gati dalin me qëra, unë dhe burin, që dalin vetëm atë në shpit, mësojt më tjetoj vetëm. Sho që të saj janë bërë me kalamari. Uff. Kushti flasim i tefta? Ti? Qyq, kam 20 vjetë psikologe, kam fol me gjithë dy njanë. Jo, mi gru, se i flasim kalamoni tim.
faleminderit shumë Tefta, hik tashi se do hy me një dyqan dhe do bring një... Hiko Tefta, hik tashi. Hajde, miru pafshin. Sepse nuk duhet të shokohen, e kupton? Do më thënë duhet... Do t'jeme mënqur që t'gje një mënyrë që t'ja them me shumë stil, me shumë kujdes, që ata mos ta kuptojnë, po ndodh, po ndodh... Nina, Nina, shpi, e kuptoj, si gletin të... Di. Përveç që... Kam përshtypjen se mami është aq e rritur dhe e pikur, sa ta kaloj këtë sprov të fort që po i bën një jeta largimin nga shtëpia tënd në këtë mosh kaq të re. Si ke menduar ta përballosh ekonomikisht këtë largimin tënd? Se e dim që nuk është se je në top form tani. Okej. Pyetje e mirë. Kam disa kursime, pastaj nuk është se un thash do jetoj në blok fix në blok, e kupton? Ku do të jetosh? Pak më këtej, domethënë. Në ku këtej? Si thua, për shembull, jemi në blok këtu? Mm-hmm. Pak më ke dy liqen e Telurës. Mfal se me kufje dhe më duk sikur thet te liqen e Telurës. Ti te liqen e Telurës? E çfarë do shkosh ti me kal? Gjithë. Se mund ta kemi një zgjidhje. Kam një propozim shumë të mirë për ti. O zot, thuaj shpejt para se të mtohet trupi. Kam vendosur të të bëj ortake këtu. Këtu? Mm-hmm. Wow, çfarë të me... lumturie! Oh, jo. E vërtet, jam në kërkim të im pune. Kam idenë se këto bindjet e mija politike kanë bërë të tyre në kur thuet, sepse gjitha kanë marrë vesh që unë jam e partin... Që shneti me këta? Po me këtë bëheshe. Si me këtë bëheshe? Kishe bërë me... Kishe gjithër punë direkt. Që ja futë kotë. Po këtyre të... Qëfar të thoja? Ti thoja të që dhe dhe atyre... Ku të gjë nga puna? Po mirë, ata të... Nuk e dinin, sepse unë para se... E bëra, kupton? Gjë këto. Ti... Në falë, ta se ishë. Jo, kur të kove... Si thoshe do të që kam nevoj për punë? E di shfarë i thash? Ha. Ka spi una, në fakt. E kam unë jemër. Seriozisht e ke? Kush është? Mami? Shtë, maj se ka spi unë, shtë. Mirë është mami me shnit. Zonjë, unë ju kuptoj shumë drejtë. Madje më besoni që në vendin tuaj do të bëja të njëjtën gjë. Por është shumë e vështirë, zonjë, ju e kuptoni dhe vetë. Sidomos në këto kohë që jetojmë. Jemi në kohë shkurtimesh edhe është pothuajse e pamundur. Gjithsesi, do të më lini disa ditë kohë që unë... Por zonjë, i afërmi juaj, mua ma kalëm porosit veçantë, kështu që do t'a kem një kujdes të veçantë për porosin e ti. Më thirë pak drejtoreshën e burimeve njerëzore. Po, faleminderit. Berta. Një kafe. Kafe? Një kafe. Berta. Si e? Mirë? Mëngjes, zemër, si e ti? Atë gjën mbi kokë, çe ke atë gjën? Kapele. Ha. Kam dalë pa krehur sot, edhe parukjere si me i kishin ikur dritat edhe, mura kapele në sot. Do e mbash në kokë atë gjithë ditën, do me thëmë? Mhm. E të mërshme, nuk mund t'ja lojë vetës, më shofi njerëzit me ty këshu zemër, se jam gocë me reputacion.
Mendoj t'ja nisim, mund të t'jap ca këshilla falas për Lukun, për veshjen. Të ta rast do në ty një shpull falas. O Rita nisë e kam hall tjetër, në shikon në shikë këtë përqen. Wow, kush është kymi? Sa i mirë që e ka. Instruktori palestrës. Oh my god, duket shumë i mirë. Po për t'i shkon palestrë? Normal. Pas ke bënë një qikë trup? Në fund të muaj që kërmaj shteran. Jam prënar, ja? Nese, nese, njerë lëre këtë se kemi hal tjetër, sot thash dhe njerë. Isha shumë bukur. Të pëlqen, no? Shumë bukur. Doja prezentoj Ninës. Ninës? Dojemi Ninës, Ninës. Sa kur të prezentoj tjetër, mu harremi tje prezentoj. Mua. Êshtë e bukur? Pyll. Mashkull me lek, nga familje e pasur, simpatik, i sjellshëm, të gjitha shtypsen. Mua po më pëlqen, po a do pëlqen ata të dy? Po punë madhe, ti takojmë një herë, pastaj, le të ndodhë që të ndodhë. Ua, Berta, sa po më erdhi një mesazh, që ka hap një klab i ri, do ikim? Po ku të shkoj unë, moj gozë? Po jam e martuar, moj, jam njerë ka e tre fëmijëve, kuptona po jam? Po ti si kur je divorcuar mi? Si kur jeton vetëm? Praktikisht po, por nuk më ka ardhur akoma shkresa nga gjyqi. Kështu që i kanë të recop në shpion shpekti. Nuk më nasin në njërë. Berta? Ua! Moniko, ku jeti? Berta, sa më ka marrë mali. Si jeti? Mirë. Mirë? Mirë, sa të ka marrë mali, si kur kemi 100 vjetë pa u takuar. Par vjetë në verë u takuar për këtë. Ua, Berta, si s'ke ndryshuar fare, mirë, butë, dashur, si gjithmonë, e? Në faktë, më ka zbutur goxha pjo kandemija, po... Para pandemis kam qënë në... Po, e sho. Si e? Që kemi? Si kalon? Si e? Unë jam Niko. Unë jam Gjizela. Landi të rritë e për shkurë qupër. Ah, ti e Gji. Po. Më ka thë Nina. Ka folur shumë për ty. Faleminderit. Që në ke më simpatike se shtë ka përshkruar. A të lëvizë unë të iki, apo? Të lë vetëm, si thonë. Nuk do bëje keqë. Berta, disi e di? I e fiks si një komëshia ime që kisha në Itali, po fiks, po të tëmë, në pamje, në sjeli, e fiks farë. Ma nëzirë të malin të në gjitha rastet, të? Qëfar bënë kjo starja atje në Itali? Me qëfar merët se më bërë e kuriose? Tani, për momenti nuk është se po bënë shumë, se është ty në komëshin të odo nga shkallët, është në spital, po vuan pak. Ah, nuk e do një rritë mirë në sot, jo. Nuk e do, po ju duo unë. Dhe gjo, goca, kam dërmën të shtroj një darë të shpje ime, jeni të dyja tëftuara. Oke, oke. Pa tjetër, do marim dhe Ninën. Jo. Unë nesër nuk del, do të kam pamundur, do del. Se? Sigurisht do del, por do t'ikin një darë bamirësia dhe atje nuk duhet të mungoj kur se si. Ti me bamirësi, që kur këshu? Sigurisht se ka alkohol falas edhe me shkuj të pasur. Pastaj, ua, që shkjo me? Që kur kështu, unë, që afleti? Po ku janë këta meshkut, mi se ngellëm duke i qërë asur ngellëm. Qëfar do pini, Memo? Dhe gjo, Berta, e shkrive gjithë pasurin që more nga divorce, ka po? Niku të lutem se kjo pandemija nga ka rënuar dhe pritë të jetë një vitë shumë i rezikshëm. Nuk dje qëfar nga pretë, ndaj, po rrim pak gati tu, më kupton? Po ku i qonë, ku i qonë? Burat. Lekët, o Berta, lekët. A, lekët. Po, lekët të prijë që në investohen, më niko. Ca në bankë, ca në pasurit të paluajqme, ca në pasurit të luajqme. Po, zoti madhë, e shikohë nëse unë po ikë, se s'po e duroj do të ma më falë. Jo, bim, se po ikë një urdro, po e ikë dhe kapelen. O, zotë, ruin në. Hika, flasim, Berta. Berta, dhe gjo, do këthe e pra. S'ke ndryshuar fare, Berta. Fare të. Ti, që s'kam ndryshuar. Sigurisht që s'kam ndryshuar. Përshëndetim. Kam lënë takim me drejtorin. Me kë? Me nën drejtorin. Se kuptoj pëse ndryshove mendim.
Gjithsesi, ti e di. Po, mërë po, e di. Kështu, nga CV-ja, them drejten, duket goxha e kvalifikuar. Kështu, si tip si është, me aqë se intervistove herën e parë. Po, që t'ju them unë ja, do t'a shini vetë kur t'vi. Oh, si kaluat. Mirë. Krizë e madhe. Banka jo e nuk ka fare lidhje me atë fjalë. Politikat monetare, për shembull, që ju keni ndjekur, kanë rritur numrin e klientëve. Menaxhimi i aktiveve është për t'u lavdëruar. Ju keni evituar një recension ekonomik. Zonja Nina? Zonjush, nëse... Oh, ju... Nëse nuk jeni mirë, mund të vini edhe nesër për intervistë. Pse s'jam mirë? Unë mirë jam. A jeni ju mirë? A doni të vijë nesër për intervistëve? Po mendoja që... Kur erdha këtu, më kaloi një macë e zezë edhe u mundova ta evitoj. Mirë, por është kita ndoshta duhet me ndru këtë solucionin, si thuhet për këto pllakat. Jo se kam gjë kundër macëve, i dua shumë, që e vogël e kam pasur një kontakt. Në rregull, e morëm vesh. Si s'u bëra një herë njëri. Dakor, e morëm vesh. Duhet kesh parasysh që këtu punohet shumë. Ndonjëherë ndodh që mund të punohet edhe jashtë orarit. Jashtë, do më thënë, jashtë Tirane? Jashtë orarit. A jashtë ora? O, kërë vepër, vëtes të punoj jashtë orarit. Ëndër e kam pasur, ma dje, nuk di, si kur të mos kisha mundësi të flie gjumë, pës nuk di. Po, edhe ditë të pushimit. Se që të bësh kur je pushim? Ja jem në shpi, do flesh, do... Jo, qau, ik në fund edhe mos hajde më. Kur thonë, mos më ardhësh. Okej, nëse jeni gati, mund të filloni që sot. Që tani? Po, që tani. A, nuk e ti, ora ime është 5, juve sa e kene? 5 është. A, punon edhe mbas 5-ës? A, si se dhjet kësha ardhur që në 7. Kam qef 7 me... 9, kur thonë. Në regull, mund të shkoni të burimet njërzore për të marrë vesh për pagën. Pagën tuaj? Apo ti me? Ah, e imja. Pse të paguam unë? Oh, kërë vepër. Nuk ma mori mundje që të paguasha. Dhe e bukur. Okej, në regull. Edhe... Majtas! Po! Gjatë siku. Mami, jam unë. Po, unë mami, jo tefta, jo. Mami, jam shumë e lumtur, fitova vendin e punës. Po... Macë e zezë. Po, jo timi, mami, jo. Më tregove o vash, adresën e vetë lëmë të rinë.
që të sajnë që shumë pazë. Eca rrugës në saj, eca të kërkova ty. Krej pa pritir dole para më petrej në sy. Dhe më theqva kërkor, të mbrëmje i vetëm se ri. Du përqigja pak vojnë.